Të nderuar dëgjues, jemi në transmetim të drejtë për drejtë në valët e së vetmes radio tërësisht informative në Shqipëri në Radio Albania News. Së bashku me kolegen Rovena Rozhani, fillojmë shfletimin e pasqyrës së shtypit për ditën e sotme. E çelim atë me të përditshmen Panorama, e cila fokusohet tek hetimi ndaj policisë. Më së fundi është tërhequr majoranca dhe palët kanë rënë dakord në kuvent pas disa orësh debati lidhur me krijimin e një komisioni hetimor për emërimet dhe shkarkimet në policinë e shtetit gjatë 4 muajve të fundit. E në fakt, pakti në kuvend është bërë pikërisht pas 6 orësh dhe majoranca ka votuar dje pro kërkesës së Partisë Demokratike për ngritjen e komisionit hetimor mbi shkarkimet në policinë e shtetit, zbardhën negociatat mes ministrit Celibashi dhe deputetit Gjafaj me deputetin e Partisë Demokratike Bylyk Bashi. Majoranca ndryshon taktik në kuvend, Meta ndërpret fjalën Berishës, replikat mes ish kryeministrit dhe deputetëve të Partisë Socialiste dje në kuvend është një përmbledhje një seance që realisht të gjitha ata që kanë pasur kohë të lirë edhe vullnet, duhet ta kenë ndjekur live nga fillimi deri në fund në mediat vizive. Është vërtet e vështirë që të ndjekësh një debat të tillë pa u acaruar, pa dëgjuar fyerje, ofendime, përplasje nga më të rëndomta, të cilat ndoshta nuk i shkojnë as njerëzve në njerëzve të zakonshëm në aktivitetin e tyre të përditshëm. Ajo çka e bën qesharake këtë situatë politike, Rovena, është fakti që debatet kanë qenë të nxehta. Debatet kanë qenë shpeshherë me tone nga më të pështirat, por nga ana tjetër, këtyre dy deputetëve, të cilët i përmende zotin Gjafa dhe zotit Bylyk Bashi, nuk ju desh më shumë se 30 minuta për të rakurduar ato kërkesat që kishte Partia Demokratike dhe Partia Socialiste. Pas një bashkëbisedimi jo më shumë se 30 minutash, ata arritën në konsensus dhe gjithçka përfundoi. Pra, kam përshtypjen që ajo shpreha e popullit të kapet demi nga brirët vazhdon të mos bëhet në Shqipëri. Të gjitha palët, siç duket, janë më shumë të interesuara për një show, për të treguar se kush është më orator se tjetri, kush di të akuzojë dhe kush di të përbalt më shumë se tjetri, sesa të merren me atë që duhet të merren në sallën e parlamentit, të merren me punë konkrete. Në një skenar filmi, pjesa më e rëndësishme është batuta. Sa arrin të gjesh batutat. Si duket, e kanë marr si leitmotiv të jetës së tyre parlamentare deputetët e këtij kuvendi. Ky ishte lajmi kryesor në gazetën Panorama, por në gazetën Panorama, në të gjitha gazetat, përqendrohet vëmendja për herë të parë ndoshta në unison i gjithë shtypi i shkruar, përqendrohet tek ndarja nga jeta e Vaçe Zelës. Ne ishim të parët dje rreth orës 8:01 që transmetuam informacionin për ndarjen nga jeta të kësaj këngëtare të jashtëzakonshme, simbol i muzikës të lehtë dhe popullore në të njëjtën kohë. Gazetat kanë botuar për herë të parë gjithashtu, ashtu siç duhet, mendoj unë, të dhëna dhe opinione nga kolegë dhe nga figura të artit shqiptar, sepse zakonisht edhe ata bien në kurthin e përditshmërisë që merren me çfarë mendojnë politikanët për ta, që në të tilla raste ka shumë pak rëndësi. E në fakt, Vaçe Zela arriti të kryej edhe misionin e saj të fundit, nëse do ta quanim pikërisht kështu, sepse pikërisht në ditën e ndarjes nga kjo jetë, ajo arriti të dominonte lajmet, të tregonte dhe të reflektonte tek njerëzit sa e madhe ishte, dhe mbi të gjitha të dominonte mbi një seancë parlamentare, e cila duhet thënë që edhe pse sot, pra ka zënë krye artikujt e gazetave, gjithsesi ditën e djeshme thuajse eklipsoi me gjithë batutat edhe spektakël që jepet në parlamentin shqiptar. Është në unison i gjithë opinioni publik, si rallëherë në Shqipëri, që di vetëm të grindë dhe të zihet shpeshherë edhe me veten, që Vaçe Zela është absolutisht këngëtarja më e madhe në historinë e Shqipërisë, muzikës së lehtë, dhe është, si thua, pika fokale se si një këngëtar duhet të jetë. Dhe unë kam përshtypjen që kjo madhështi zvoglon dhe nxjerr jashtë loje shumë këngëtare, të cilat vetëm për të kënduar nuk këndojnë, por që kanë dominuar jetën publike për kohë me radhë. Për të kaluar te gazeta Shekulli, e cila sigurisht fokusohet te këto dy ngjarje që ne porsa përmendëm, te konsensusi me socialistëve dhe demokratëve për ngritjen e komisionit hetimor nga njëra anë, dhe tjetra ka të bëjë me Vaçe Zelën. Titulli që ka zgjedhur Shekulli për Vaçe Zelën është Zëri i Artit Muzikës. Dhe un kam përshtypjen, Rovena, që çfarëdo epiteti që të përdoret është sërish pak për të ilustruar se sa e madhe ishte kjo këngëtare në genialitetin e saj vokal.
Ajo është quajtur mbretreshe e muzikës shqiptare, është quajtur ylli i muzikës shqiptare, zëri art, ikona e muzikës shqiptare, absolutisht ka marrë epitetet më të mundshme që arrin të gjende në gjuhën shqipe, të paktën të gjithë kanë artikuluar, qoftë me një tokë fjalësh, qoftë me një fjali apo dy, qoftë artist, qoftë edhe politikan, të cilët duhet thënë që në orët e parë të mëngjesit ka pasur një pjesë për ministrave që kanë qenë goxha të ndjeshëm ndaj kësaj dhe menjëherë kanë bërë dhe ata ndonse në statuset e tyre në Facebook u zhvillohet pjesa jetës virtuale, por edhe politikës virtuale gjithashtu. Pra, gjithçka është thënë për për këtë këngëtare e cila sot, pikërisht sot pas dite, diku rreth orës 5, do të bëj fluturimin e saj të fundit drejt kthimit në Shqipëri dhe ajo që më pëlqen Franco në këtë udhtim të fundit, që është simbolik dhe shumë i bukur është fakti që të paktën sipas njoftimit të Ministrisë së Kulturës, trupi i saj do të zbresë një herë në Prishtinë dhe pastaj do të vinë në Tiranë. Çfarë do thotë që sikur edhe ta kishte shkruar me dorën e saj, ta kishte thënë me gojën e saj këtë, kjo ndalesë në Prishtinë, ndoshta nuk do të ishte gjetur. Flet shumë në simbolikën e saj, flet shumë në simbolikën e saj dhe zonja Vaçezela ishte po aq e respektuar dhe e vlerësuar në Kosovë sa dhe në Prishtinë. Okej, kalojmë tek gazeta Mapo, e cila sërish ka dominohet nga këto dy tituj të mëdhenj, por le të shtojmë edhe një tjetër. Dervishi dëshmon për atentatin, nuk i njoh porositësit e Sinanit. Vazhdon odiseja e rrëfimeve të dhe ndjekjes penale që po i bën prokuroria dhe organet e hetimit të penduarit Julian Sinanin, njeriu që vendosi aq shumë tritol dhe ka ekzekutuar aq shumë njerëz gjatë gjithë kohës që është marrë me këtë veprimtari kriminale. Në titulli i këtij artikulli theksen se prefekti Florës përballet me rrëfimin e Sinanit për atentatin me eksploziv që mbeti në tentativë, ai mohon të ketë njohje me Mitron dhe vëllezrit Mihili, ndërsa sqaron se puna e tij nuk ka asnjë lidhje me prishjen e ndërtimeve pa leje. Edhe ndërtimet pa leje janë hedhur me tritol, kështu që prandaj edhe gazetat përqendrohen edhe ty ky fenomen. Për të kaluar tek gazeta Shqip, e cila sigurisht në faqet e parë ka shuhet Vaçezela, zëri që dominoi për 50 vjet muzikën shqiptare, është edhe një foto e zonjës Vaçezela duke kënduar në festivalin në Radio Televizionin Publik Shqiptar në vitin 87. Nuk ka qenë dhe aq vonë, kur e shikoja pothuajse në gjitha televizion dhe në YouTube që ka pasur me thënë të drejtën shumë klikime dhe referime në rrjetin social Facebook të këngëve që janë hedhur në apo videove që janë hedhur në YouTube. Kur shikoja vitin 87 që këndohesh, në mos gaboj, kjo është kënga rrjedh në këngë ligjërime, për brezin ton që ka lindur para viteve 80, nuk është se ka qenë edhe aq i hershëm largimi i saj, edhe pse ndoshta 20 vite ne nuk i ndjejmë aq, po nuk e di pse kjo shkëputja nga skena dhe shkëputja nga largësia fizike nga Adheu ndoshta e shtoi edhe më shumë vlerësimin, dashurinë për një këngëtare vërtet kaq të jashtëzakonshme. Ndërkohë gazeta Shqip ka dhe një informacion tjetër, boton një intervistë me ministrin e jashtëm serb Mrkić, i cili shpjegon se si e vlerëson politika serbe mbledhjen e Prizrenit dhe nga ana tjetër shprehet se Rama do të shkojë në Beograd grad pas zgjedhjeve të marsit. Dihet që në Serbi do zhvillohen zgjedhjet parlamentare, zgjedhje vërtet të rëndësishme për jetën politike të këtij vendi. Mirë, dhe një lajm tjetër nga Kronika e Zezë, edhe pse ndoshta do të kishim dëshirë që ta linim, por pohimi që ka bërë një nga vrasësit apo të dënuarit është me të vërtetë i thekshëm dhe i fort, vrau djalin dhe nusën dhe thotë se do ta kishte bërë përsëri. E çfarë mund thuash më shumë se kaq? E çfarë mund thuash më shumë se kaq? E rëndë vështirë të arrish deri në një masë ekstreme të marrjes së jetës së djalit edhe të nusës së djalit dhe të ripohosh se do ta bësh përsëri këtë. Besoj se dënimi që i ka dhënë prokuror ose më saktë kërkesa që ka bërë prokuroria për ta dënuar pra autorin e vrasjes së dyfish në Elbasan, mos gaboj një apo disa kohë më parë që të mos referohemi gabimisht në kohë, për burgim të përjetshëm, besoj se është mëse e përligjur, çojmë si do të veproj gjykata. Absolutisht e përligjur, madje nëse do të vesh dorën tek pulsi i jetës publike për sa i përket ndjeshmërisë ndaj ngjarjeve të tilla, shpeshherë kërkohet dënimi me vdekje. Shpeshherë kërkohet që të rivendoset dënimi me vdekje, dënimi kapital pra për ngjarje të tilla ose kur kanë të bëjnë me pedofilin apo me incestin, edhe ti e shikon se sa e ndjeshme është shoqëria ndaj këtyre masakrave makabre.
se fjalë tjetër kanë përshtypjen nuk mund të gjendet. Ndërkohë të nderuar dëgjues, kalojmë tek disa zhvillime të tjera vërtet mjaft të rëndësishme. Gazeta Koha Ditore nënvizon në Kosovë Uk Rugova, djali i ish presidentit legjendar të Kosovës Ibrahim Rugova, mbetet në paraburgim për 30 ditë. Gazeta ka zbuluar se 73 faqe pasaportash të fotokopiuara i janë gjetur Uk Rugovës në shtëpinë e tij në rezidencë. Në bastisjen që ka zgjatur më shumë se 12 orë janë gjetur edhe dokumenta të tjerë që prokuroria pretendon se ishin planifikuar të përdoreshin për sigurim të vizave në ambasadën italiane në mënyrë të kundraligjshme. Për këtë dhe të tjera, deputeti Uk Rugova është konsideruar udhëheqës i një grupi kriminal. Me sa duke të minim për shkallëzim të përcaktimit të pozicionit të zotit Uk Rugova në atë çfarë ka ndodhur ditën e djeshme ku vërtet tham që përderisa të shpallësh fajton nga gjykata nuk mund të quash i till, por nëse i referohemi mediave, këto lloj provash e kanë çuar pra zotin Uk Rugova deri në cilësimin si lider të një grupi kriminal, sepse edhe këto janë krime pavarësisht se mund mos jenë në nivelin e ekzekutimit me Është krimi organizuar gjithashtu, është një vepër penale. Ndërkohë, Rovena, te gazeta Zëri që botohet gjithashtu në Kosovë, ka një informacion vërtet interesant. Limaj, pra bëhet fjalë për deputetin Fatmir Limaj, tërmet në thojza në Partinë Demokratike të Kosovës. Gazeta nënvizon se ish-ministri i transportit edhe publikisht tashmë ka parlamentuar braktisjen e PDK-s dhe formimin e një partie tjetër politike me të cilën do të marrë pjesë në zgjedhjet e përgjithshme të këtij viti që pritet të organizohen. Gazeta shkruan në qershor, po mund të jetë qershor, mund të jetë edhe shtator. Edhe siç ndodh shpesh në politikën në Ballkan, duket si një numër i caktuar deputetësh të Partisë Demokratike, por jo vetëm, ndoshta do ta ndjekin zotin Limaj dhe zotin Krasniqi si kryetar i kuvendit që do i bashkohet kësaj force politike. Pa pritet vërtet lëvizje tektonike politike në skenën politike të Kosovës. Mirë, përveç se lëvizjeve tektonike që përcaktove goxha mirë Franco, duhet parë se sa do të lëviz, sa lëvizje tektonike do të ketë në elektorat këtë herë përpos deputetëve dhe se si do të ndikoj pastaj ky elektorat në kornizën e përgjithshme të rezultatit të zgjedhjeve kur do qofshin këto në qershor apo në shtator. Nuk duhet haruar që qoftë zoti Limaj, qoftë zoti Krasniqi, si kryetari i kuvendit, janë dy figura të rëndësishme të jetës politike, i kanë dhënë shumë Partisë Demokratike, janë me një të kaluar të jashtëzakonshme, të dy kanë qenë pjestar të rëndësishëm të ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe me një aktivitet të fort politik që pas qlirimit me pozicione vërtet kyçe, pra vlerësohen nga opinioni publik në Kosovë si personazhe që tërheqin vëmendjen mediatike dhe vëmendjen e opinionit publik dhe politik. Kam përshtypjen që siç ndodh rëndom edhe në Shqipëri, kaq mund thuhet për këtë moment, sepse do të jenë zgjedhjet ato që do të përcaktojnë realisht se sa mbështetje politike ka dhe do të ketë kjo parti e re në jetën e këtij vendi. Edhe një informacion të fundit, Rovena, nuk mundet ta anashkalojmë. Sot çelën në Soçi të Rusisë, do e thoja Bashkimi Sovjetik të Soçi të Rusisë, Olimpiada dimërore, një aktivitet te i masë i rëndësishëm, te i masë i madh, është parlamentuar pjesëmarrja e presidentit Rusisë si vend organizator Vladimir Putin, do të ketë besoj edhe lider nga vende të tjera, pikërisht për të festuar një ngjarje kaq të madhe, të cilën e cila fatkeqësisht është zbehur disi nga çështjet e sigurisë. Dhe jo vetëm kaq, por çështjet e sigurisë kanë përshtypjen se do të dominojnë edhe informacionet gjatë ditës së sotme dhe të nesërme herët në mëngjes, sigurisht me urimin e mirë që të mos ndodhë gjë dhe thjesht të jenë një kornizë e lajmit kryesor që është pikërisht ceremonia e hapjes së lojrave olimpike. Në këto lojra olimpike marrin pjesë 2900 atletë në 15 disiplina të ndryshme dhe ceremonia e hapjes do të jetë në orën 5:01 me orën tonë. Pra do të jetë unë i sugjeroj të gjithë atyre që kanë kohë dhe mundësi të ndjekin direkt pasi realisht pritet që të jetë një nga hapjet më spektakolare të gjitha kohrave të lojrave dimërore.
Sigurisht, kush ka kohën e lirë dhe gjendet pranë ekrani, do të ketë mundësinë ta ndjek, besoj se do të kemi transmetime nga kanalet e huaja gjithmonë, sepse jo, edhe besoj, është edhe radio-televizioni publik shqiptar i cili ka të drejtën ekskluzive të transmetimit të lojrave dimërore. Atëherë duhet t'i referohemi të drejtës autorit dhe të këshillojmë që të gjithë ndjekin atë çfarë është e drejtë dhe e paguar, dhe është pikërisht ajo që do të transmetohet në radio-televizionin publik shqiptar. Absolutisht. Rovena, të falenderoj. Të nderuar dëgjues, shkëputemi për një hapësirë publicitare për të rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë me të tjera informacione të fundit. Mos u largoni nga radioja informative Albania News.